Okej, okay, ja ku u kthyem, për sëri unë jam Mimoza Thaqi dhe për ju lexoj librin Kërko të të jepet. Tani jemi në kapitullin 9. Vlera e fshehur pas reagimeve tuaja emocionale. Shqisa juaj e të parit është e ndryshme nga shqisa juaj e dëgjimit. Dhe shqisa juaj e nuhatjes është e ndryshme nga shqisa juaj e prekjes. Por edhe pse janë të ndryshme, të gjitha janë interpretime vibruese. Me fjalë të tjera, kur i afroani një sobe të nxehtë, shqisa juaj e të parit nuk ju thot domosdoshmërisht se soba është e nxehtë. Shqisa tuaj e të dëgjimit dhe shqisa tuaj e të shijes ose nuhatjes nuk janë zakonisht ashtu siç e dalloni një sobë të nxehtë. Por ndërsa i afroani sobës me trupin tuaj, senzorët në lëkur ju bëjnë të ditur se soba është e nxehtë. Ju keni lindur me përkthyes të ndjeshëm, të evoluar dhe të sofistikuar të dridhjeve që ju ndihmojnë të kuptoni dhe përcaktoni përvojën tuaj. Dhe në të njëjtën mënyrë që përdorni 5 shqisat tuaja fizike për të interpretuar përvojën tuaj fizike të jetës, ju keni lindur me senzor të tjerë, emocionet tuaja, të cilat janë interpretuesit të mëtejshëm vibrues, që ju ndihmojnë të kuptoni në këtë moment përvojat që po jetoni. Emocionet janë treguesi i pikës suaj të tërheqjes. Emocionet tuaja janë treguesi juaj i përmbajtjes vibruese të qenjes suaj, në çdo moment. Dhe kështu, kur bëheni të vetëdijshëm për ndjenjen e emocioneve tuaja, mund të jeni gjithashtu të vetëdijshëm për ofertën tuaj vibruese. Dhe sapo të kombinoni njohuritë tuaja për ligjin e tërheqjes me vetëdijen tuaj në këtë moment se çfarë është oferta juaj vibruese, atëherë do të keni kontroll të plot të pikës suaj të fuqishme të tërheqjes. Me këtë njohuri, tani mund të drejtoni përvojën tuaj të jetës në çdo mënyrë që ju zgjidhni. Emocionet tuaja thjesht dhe vetëm kanë të bëjnë me marrëdhënien tuaj me burimin tuaj. Dhe me qenë se emocionet tuaja ju tregojnë gjithçka që do të dëshironit, ose do të kishit nevojë të dini për marrëdhënien tuaj me burimin tuaj, ne shpesh i referohemi emocioneve tuaja si sistemi juaj i udhëzimit emocional. Kur morët vendimin të dilni në këtë trup fizik, ju e kuptonit plotësisht lidhjen tuaj të përheshme me energjinë burimore, dhe e dinit se emocionet tuaja do të ishin tregues të vazhdueshëm që do t'ju bënin të ditur në çdo moment marrëdhënien tuaj aktuale me energjinë burimore. Dhe kështu, duke kuptuar udhëzimin e fuqishëm në të cilin keni akses të përjetshëm, nuk ndjeva asnjë ndjenjë rreziku, asnjë ndjenjë konfuzioni, vetëm një ndjenjë avanture dhe ngazëllimi të vërtet. Emocionet janë tregues të harmonizimit tuaj me energjinë burimore. Emocionet tuaja tregojnë shkallën e parafrimit tuaj me burimin. Megjithse nuk mund të arrini kurrë një mospërputhje kaq të plotë me burimin që të shkëputeni fare prej tij, mendimet që zgjidhni t'i kushtoni vëmendjen tuaj ju japi një gamë të konsiderueshme në përafrim ose mos përputhje me energjinë jo fizike që është me të vërtet ai që jeni. Dhe kështu, me kalimin e kohës dhe praktikës, ju do të arrini të njihni në çdo moment shkallën tuaj të përafrimit me atë që jeni në të vërtet. Sepse, kur jeni në dispozicion të plot të energjisë së burimit tuaj, ju lulëzoni dhe në atë mas që ju nuk e lejoni këtë rreshtim, nuk lulëzoni. Ju jeni qenje të fuqizuara. Jeni krejtësisht i lirë të krijoni. Dhe kur e di këtë, dhe përqendrohesh në gjëra që janë në harmoni vibruese me këtë, ti ndjen gëzim absolut. Por kur mendoni mendime që janë në kundërshtim me atë të vërtet, ndjeni emocione të kundërta, të pafuqisë dhe skllavërisë. Dhe të gjitha emocionet bien diku brenda këtij diapazon, nga gëzimi në dobësim.
Përdor një emocione tuaja për të ndjerë rrugën tuaj të kthimit drejt mirëqenjes. Kur të mendoni se një mendim është i vërtet me atë që jeni në të vërtet, ju ndjeni harmoninë që rrjedh në për trupin tuaj fizik. Gëzimi, dashuria dhe ndjenja e lirisë janë shembuj të kërsaj shtrirjeje. Dhe kur mendoni se mendimet nuk janë të vërteta, me atë që jeni në të vërtet, ju e ndjeni disharmoninë në trupin tuaj fizik. Depresioni, frika dhe ndjenjat e skllavërisë janë shembuj të asaj mos përputhjeje. Në të njëjtën mënyrë që skulptorët formojnë argjilën në krijimin që i kënaqë ata, ju krijoni duke formuar energjinë. Ju e formoni atë përmes fuqisë suaj të fokusimit, duke menduar për gjërat, duke kujtuar gjërat dhe duke imagjinuar gjërat. Ju e fokusoni energjinë kur flisni, kur shkruani, kur dëgjoni, kur heshtni, kur mbani mend dhe kur imagjinoni. E përqendroni atë përmes projeksionit të mendimit. Ashtu si skulptorët që me kalimin e kohës dhe praktikës mësojnë të formojnë argjilën në krijimin e sakt të dëshiruar, ju mund të mësoni të formoni energjinë që krijon botë përmes fokusit të mendjes suaj. Dhe ashtu si skulptorët që me duart e tyre gjejnë rrugën e tyre, ndërsa rikrijojnë vizionin e tyre, ju do të përdorni emocionet tuaja për të ndjerë rrugën tuaj drejt mirëqenjes. Ky ishte fundi i kapitullit 9. Nga zemra ime tek zemra juaj, dërgoj shumë dashuri dhe shpresoj se jeni duke liruar burimin e mirëqenjes suaj të rrjedh në çdo qelizë të trupit tuaj, të përshkojë çdo fibër të energjisë suaj. Për çdo fjalë falënderimi, mirënjohje që keni vendosur tek videoja para prak. Unë ju falenderoj që bëni subscribe, që shtypni zemrën, të bëni donacion për I Empower, edhe që na ndihmoni në çdo mënyrë të mundshme që ne e bëjmë më të mirën tonë për ju dhe të jemi në shërbimin tuaj, që ju ta kuptoni të vërtetën e fuqisë suaj. Nëse vendosni të na kontaktoni që të bëni antar në I Empower, klikoni në linkun i cili është poshtë kësaj video. Ju dua shumë, shihemi në suksese.